Ministri i drejtësisë Nasip Naço gjatë një takimi që pati me ambasadorin e Bashkimit Evropian Ettore Sekuj tha se lufta kundër korrupsionit do të jetë parësore për institucionin që ai përfaqëson dhe se rastet e korrupsionit do të gjykohen në gjykatën e krimeve të rënda. Duke vlerësuar kontributin e Bashkimit Evropian në këtë fushë, ministri Naço bëri me dije se po përgatitet një paket antikorrupsion e cila do të ketë në fokus luftën kundër korrupsionit. Informova ambasadorin për ato reforma që ne mendojmë dhe do të bëjmë shumë shpejt. Do vazhdojmë dhe do paraqisim një paket antikorrupsion që ka të bëjë me luftën antikorrupsion, me ndryshimet që do bëhen në kodin e procedurës penale, ndryshime këto për ta konsideruar korrupsionin një nga veprat më të rënda që parashikon kodi penal. Ndër të tjera, ministri u ndal edhe në reformën në të gjitha hallkat e gjyqësorit, duke thënë se nuk do të bëhen më deklarata paramedjave, por me një staf të kualifikuar. Nga ana e tij, ambasadori Ettore Sekuj tha se lufta kundër korrupsionit është një ndër kushtet kryesore për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Reforma në drejtësi dhe pikërisht pra lufta kundër korrupsionit janë pikërisht mjetet e duhura për të ecur përpara Shqipëria në rrugtimin e saj drejt Bashkimit Evropian. Theksova më tej mbështetjen e Bashkimit Evropian për Shqipërinë në rrugtimin e saj pra drejt integrimit në BE. Ambasadori njoftoi edhe për një paketë projektesh me vlerë disa milion euro që Bashkimi Evropian ka në plan që të zbatojë në Shqipëri, sa i takon fushës së drejtësisë.